O vlla, ju asnjoni nuk i keni qit njëni tjetrit limite. Nëse dikush u dash ndoshta me i qit limite, nëse s'kish dash me kon keq me pas keqkuptime, ky ky ish kon ky sen është dash me bu prej Po në anës që Klodit. ja u ka ndryshu raporti, nuk është i njëjti, Pa marr, situata po që pa doli marr mbrapa. parasysh. Që duhet tu edhe për një seni që unë nxit për dikuj tjetër, edhe që na realisht sen tjetër veç të kena debatu, edhe O, në mënyrë Eli. shumë emocionale, tash për rikthej të historia, thu se vlla na jena kun, kena na i Ili, krye që në kjo krye që histori të ka mu djatit. rikthy, ka mu No, përfol une, si ju, sa do që me gjitha. fol, unë nuk ndikona për qëtyme fjalëve, ju mundi mi majt mendimet e juja, unë e di se jam patjetër. sqaru me djalin, e Okej, çka po okej, doni okej. ju tash me Thjesht, nxjerr tjetër, jo, nuk jo, po s'm ka di. du absolut me Nuk nxjerr po di. kur gjo hiq. Po- Thjesht, a- ajo qa, qa filloi që është për shembull për pjesën e prime-it, që Klodi po thot direkt, direkt. No, no, nuk thash direkt, unë Vallaj, thash, bro, unë edhe s'kom ta kriju ceka, bro, hala mendim inshallah ta sak për qesin atë gjest. në klipe, unë isha kur dalja, unë thash, mas pari s'po ta kritikoj. Thjesht po të them, sinqerisht, unë e di se je direkt, se unë që është të vlerësoj edhe veten, ama mënyra që e ke bë mram, mu më ka duk pak çudi, edhe një gjë tjetër, a di kur fola unë Po, diçka edhe për Sonitën te kjo, Aurorën, s'u ndikon Veç një me veç një fjalët moment, tjera. veç një No, moment. no, po. një sekond, o, që- kur S'u fola di unë për kush ti ka Sonitën më Aurorën, Po. bro, ta kishe po veten, që shi duk si prekun për fjalëve mia. Pse i prekun? Të ka ndryshu qerja, di E qysh ti po menon që unë reagova për eh, Suanitën Aurorën, Nuk e që ashtu di, po- egër për, për ty? Jo, jo, ajo, ajo ishte ma vonë, bre, për në... Ani qa, kur për, fola. qa ka të bëj Suanita Aurora këtu? Po, Unë thjesht nuk zote. kuptova se më këshyre di qysh weird. Po për Kur çka? unë Edhe thash që ato the, janë diçka fake. the, çka Po the? dhe se ati, unë e që u qova, thash, këto, kur pash puna te une, prej që kanë hi, gjithmonë Po, kanë e lëshu thash fjalë. Po, e unë çka Ama thash këshyr, unë? një sekond, guximin, me ardhë te une, mu ballafaqu me mu nuk e kanë pas kurr. Okej? Përderisa ti rrin tu lëshu fjalë në percepa, o me një, o me tjetrin, unë e di shumë mirë çka folet në shtëpi. S'jam budall, s'kam nevojë as me ardh kërkush më më kallzu. Unë e di çka folet. Nëse dre- nëse, nëse ti lëshon fjalë, vjen në prime, e ndryshon mas pari me këto. Okej. Po, po du me Edhe- ditë çka ka të bëj po, Suanita jo, jo. Aurora tash Ka- që jo, jo. me, me mu. Jo, unë po them, edhe ajo, unë të pash ty, nuk e di, vlla, pse ti ndryshove? E, o, Për çka që unë e thash, që unë e Çka thash, the? Diçka Që- ka që- thënë, që- po që- s'po që- çatoj, që- po do me ta thjesht Po s'më që çka kujtohet. thash? Ju thatë për shembull pse nuk po reagojnë për Albën edhe Limin, Po. po po reagojnë për neve. Unë e thash, arsyeja që nuk reagojnë për Albën Limin është se a, pa, a ke diçka më surprizu për Alba Limi? Ti the diçka, the u kry, s'di çka Diçka the, e tjetër kam një komentove edhe unë. diçish, A kryen, nuk e di diçka bro, ki, e ki lëshu një fjalë që edhe unë jam nalet Thonë, ku kështu e thash vlla, dhe- Po dhe po Edhe që ja ta u unë se, tham. se kam një mirë, veç e di që ka thënë diçka. Unë e thjesht i Që kom të desha thonë, me pse dalë. po prit, pse normal që kanë, jo, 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 një normal që fjalë e kanë me ki komentu raportin e juj, se Limi edhe Alba po dihet o vlla, Po, kush a çdo e ki befasut me thonë, një. Po, masanej ki thonë diçka tjetër, bro. Mhm. Masanej na vazhdum, ky u drejtu aty dhe unë po, po, Po. e masanej the ti diçka, o bre bote me më fal se s'jam ka di çka the, the diçka, nuk e di, a the weird, a the, a the, nuk e Po, di. okej, në prime, një pse be, reagim jo e e veç ki pak, pas shumë. të e pas parasysh, nëse pas na thonë weird, si pas teje, se Jo, s'po di qa diçka, pas na... nuk e di çka Okej, ki thonë, se që shi weird bën ju se ki reagimet, të e ditë për çka delin prime, jo weird, po edhe cringe edhe krejt është, se Jo, dihet s'ka pas për lidhje çka... te Po, klipi nuk jonë, ka a kanë pas masanej, lidhje me no, no, klipin tonë, a kanë Zak. krejt mbrapa. Ani për qa, ani Te po për pjesa çka? mas klipit Ti, Albës na- Limi. Ky është tu fol me, ky është tu ju Që shkova te drejtu Aurora Aurorës Sonita. edhe Suanites. Po. Edhe unë isha tu nejt po, po, tu jam, a din, tu e konfirmu çka ka thotë, se realisht ashtu është. Po. E ti, Djetit mendim kjo edhe ti na do, që? këqyre neve, e ti Masanej na ato pse këqyre- reagun, pasi që ju fola une. E ti na E ti këqyre që aty neve ke fol edhe na diçka. komentove, Po, na ani komentove neve Se pse di. na pju drejtuam aty me dyja. Unë të mbroj Aurora në Suanita. S'jam të thonë që ke Ajo bërë, ka të i veç thonë, thjesht ajo jam të thonë që kam një Jo, fjalë dhe se kam një bre, çka. Zemrat e mia, që të- Okej, ku ti kujtohet fjala, thune, ose nëse No, del, Po, unë inshallah veç që desha me sharoj. pyet që ata. Po, jo, vallai me mu kujtu Lëndrimi nuk vun pjesa Valla, e veç një pjesës gjë tjetër po ja kisha tham pas që qef, jo Adem. qysh tek, se nëse e pas na thonë në prime, për vete më ka fol, jo për Po vujë. të bëj me të vujt. Po, nëse zote. Po, bashkë jo, jo, me unë No. më ka foli për Vujt, vete. Jo më ka foli për vete. Ti fjalë që i nxon prej goje i din. Po, ani dhe unë nuk vuj prej asaj, që nëse më kujtohet, të ta them, ose nëse del, ta, ta arsytoj. Po, Qa zotin pas na Erpes. thonë? Po thjesht nuk vuj për shembull Po, prej tu asaj mbinë pjesës gjaj qu çka po e, tutna me me i qëndru asaj që e kom thonë. Jo, se s'm ka foli as për ty as për ty, më ka foli për veten. Se Nëse mendoj del e këtë them. gjë, Edhe se mendoj. A po den? Ti vun. Thjesht, po jo dhe nuk e... Jo, dhe. Po thjesht, si më ka se foli po e për di. juve, jo më ka foli për veten. Që kjo është mënyra të shprehesh. Nuk vuj për shembull unë për atë senin që nëse del kuku çka qysh tek me thonë. Nëse e kom thonë, e kom thonë. I qëndroj. Po çka, nëse thumani, Po jo kallzoj. Po thjesht Po debati pram ishte diçka, do të thonë klipi jonë ishte diçka e papritur, sepse unë edhe asaj, e pa që dole klip që i thash bravo e ka për Klodi, okej, okej, te është i Ka një situatë mes kësaj e Ludos, nuk u kon mes meje e Ludos, edhe pjesa në lavanderi u kon mes kësaj e Klodi, Labit. mas pari, une e komentova edhe atë pjesën, për shembull të afrimit që Eli dashti me dalë edhe që ti u afrove, Ishte thjesht e prekun edhe i thash Olo s'ki nevojë me reagu, reagu kështu se kjo menojti që unë jam tu ju kap kësaj e unë i thash jo se çështja ishte mes kësaj e Labit. Labi edhe aty e ka nxit. Okej, ajo. Kjo e hangër ja nisi me dal jashtë e prekun. Ha? S'kam të një, s'kam të me komentu vlla, se ajo kanë me saj lutos, s'kam bo asnjë jo, sen jo, për me s'më mbrin foli aty. për situatën e Jo, shumë Benitës, keq. s'më foli për situatën e Po, Benitës. jo se edhe aty tha e keni lojë të tretë, më tha diçka. Po që kjo loja çift, jena me një lojë, Po, edhe ajo, është edhe një gati gjatë që ke të thonë që lojë ti e për Benita treve. keni pas një lojë, edhe ti e Po e Benita ka thonë Benita në tavolinë nuk unë lojë mes meje e Klodit të vlla, e ka, po, po normal Po, që po, ko me unë e kam- thonë. Po. Po ti qa ka të keqe nëse unë e japi një menim që ashtu që menoj. A e konë që aty dëshmitare, po ka thonë, zemër u konë lojë për meje e Klodit, nuk ka pëlqim, u konë lojë, sot del thot ka pëlqim, për shembull. Që more që duar trokite. Aty e ke marrë titullin kapitene. Për shembull, jo ashtu jo kështu. Po, s'kam organizuar Edhe atë pjesën që tha për shembull për pëlqim, se u shokove që qysh, se kom di që Benita ka pëlqim për ty. Për mu jo bre vlla, për mu nëse një person deri para një jave e gjys flet për ishin, për dashurinë, fol për Endrin gjithë ditën nëpër shtëpi, masanej del e thot kam Pa pëlqim për marrë ty. parasysh, qatë kom thonë prej fillimit unë. Lëndrimit. Jo, pra një për farë kohë e ke pas lënë edhe ti atë mendim. E kom lënë atë mendim, po çka e kom ke thonë lënë. prej fillimit, që E ke Benita lënë. ka pëlqim për ty. Okej, Edhe po ti e e ke ke pas ditë lënë. këtë cena, nuk Po, mundesh fillim, më çu po, prime me thonë që po për që ata shembull jo, unë ja kam kthy lojën në fillim, se e kam O, ditë. vllon që dy tri prime e kom thonë bile edhe e, Benita reagoi tepër keq që mur ata i gjuhëshën krahën se Klodi veç ta kish e jep e, hapësirën. Unë e këtë send për Benitën, që tash o ka shfrytëzon në lojë, që e ka bo lojë, që ju ka hin mes, Benita edhe pro me panojnë që është aftësia jam, ja nëse unë e kom bo atë send. It's a game, o vlla. S'jam të Thjesht kur unë për shembull Veç pi thon, një ka lënë. ha? Është nëse vazhdo. Po jo, edhe ti nëse keni sen thuja, apo den. Jo, e Thjesht thash Klodit që me ty se pata. thjesht, thjesht, a den mos u prek, nëse na e kena një raport të afërt, edhe unë nuk them për shembull diçka që ty të konvenon, edhe them shumë troç, Nuk është çashtu qysh konvenim, është. Besom, ta garantoj. Se thuj edhe ti, bro, I don't mind nuk atë pjesë. prekna. Hiç nuk prekna. Po për shembull, nëse ti thu po më duket pak qysh e the kështu ashtu, Jo, bre, ishte ai interesant tonë qysh tha, ka do me thonë, ndryshu edhe qasja nashta, jote. nashta edhe opi, Qaq. po o Klodi, unë nuk muna me ta bu qefin ty për Po një ta lojë. për qefin, ti mos u mundo me sill të qefin, Po, se unë jo, s'kam nevojë nuk ma jam pa ti të- qefin. nuk jam të Mas e sill, pari, bro, po s'kam përderisa lind, ti kështu ta them reagon. sinqerisht. E di që nuk unë mund me ta bo lindun me qefin ty s'kam, kurkush, li- normal, lind me ajo ty s'vjen ka, po shprehje. s'kam lind. Po edhe që të kam reagim nuk njoft mundesh këto, me pas nëse kam unë e them për respektu. shembull një Po, opinion reagimi mor jam të troç. fol me qetësi. Me qetësi, po, po për Po shembull, dhe, a më të prit me apo qefin O ti Klodi, mu? nuk jena të fol, kush u ka fol me qetësi, kush jo. Jena të fol për qatë senin që e the, Po ti tha i të njërin pas që këtë reagim, reagove. çfarë reagimi? Unë erdha këto që ti thirre edhe ja nise një diskutimi që për mu, mas pari se di ku po do me dal. Jo, e thjesht për dyta- qitë pjesën që për Okej, shembull, e dyta nashta po ti them- se thu, po unë ta them, se se maj. Çka? Se për shembull, pse se erdhe ti me thonë Lëndrim, edhe mu mu dok për shembull qasja direkt qështu qështu qështu. Po ti vendos diçysh me e majt një farë pak si Po, Jo, bro, unë s'hi me debate me këtë sene, më vjen Su- keq. kush- S'është diçka që di të Okej, diskutoj. këtë qu, pra, se No, bro, po, unë s'po po du të me kallzoj, dalim për mu prime s'është për diçka këtë me- sen. Po Që s'u shi po tha de- edhe Elit, pra më s'është bravo e kape qas- prime. Le parë zote jena të diskutu. Që ka lidhje që i thash bravo kape prime. Po dhe se ti po thu, s'po du me bo debate me këtë sen, jena të bashkë bisedu, s'është të- s'jena të bo Po te, debat, po, po, s'po jena të, duket as jena të i diçka, shpreh ndaj kush e di mendimet. ndaj gjë interesante se unë okej, thjesht pra, ta ndërpreje, them, unë që ti të- ma thu, mbaron, jemi tu zgjat diçka që është këmbet me dy mendime, e ndërkohë ti thun jam direkt e ti them troç. Ti vet po zgjat edhe ti. Jo, atëherë veç një sen, Lëndrim. Për çka bune këtë sqarim që tash menove që na jena prej, për fjalë Vaj malla po. Jo, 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 thjesht e jepa, Që tu fjalë i the edhe thjesht, dje. thjesht e kupton, jepa që një opinion, se për shembull, edhe na pa, a pa ti me fol me ty? Po, S'kërkove, as Klodi s'është për shembull që jo s'k- jo deshti... se s'kërkova, po kesh u lava, po Ani de, okej. Masa na i foli me Benitën, dikur edhe unë e flej. Okej, për shembull, sa do në thira, as të se edhe në thira. Po, Ani, kështu që unë veç ju thira deshta me folë, vlla, që to që pi menoj me juve. Okej, tash ti po përmend faktin që e ke thirrë për me bisedu. Klodi, për qa duhet të flasim me falë me gocat? Qysh me goca? Për qa duhet të sqaroj? Po kush Për çfarë? Po Jo, me që po ky, me- me Klodi ky, po din, thot, ky e thot. din Ha, ju Klodi. të dy bashkë. Po, ky Ah, Jo, veç mendova thjesht me opinion, jo, gocat. me Ky çfarë tha, ky. gocave, unë me veç se unë raportin e kam me dytë, shumë okej, deri që tash. Thjesht, i thash që të sene. This is it, o vlla, s'është që kam naj sen. Po. Te pjesa për shembull e mendimeve. Se preka, mos e do ta hapësh të gjithë. Po, kam dhënë. Për mua, për Çka me qitë limon? Po me thonë edhe unë. Për shembull te pjesa e mendimeve kështu. Qa do që të kish, thu ma vlla. Ta them nëse veç e kam një kry- Okej, një- super. Nëse e krijoj një mendim të Super, saktë. super. Po, Po më du mi këqyr do sene, I don't know, nuk është që e kam një mendim të saktë, ama dhe që diçka u kam dukur shumë weird, o kam dukur. normal që është weird, çdo sen është weird. Ja. Everything, Nështë ju çdo sen, po shumica sen. everything, valla, në qitë pikë, Në qitë pikë, gjithë shka është weird, se cili është të luftu për veten edhe normal. keep going. S'ka mund atë kërkush, më duhet me i hap sytë mirë. Aj, Me i hap, kush vendos me kanë naiv, mbet naiv. Unë për vete jam të i hap, më vjen keq. falë të s'pova. Thjesht unë të kam kallzu mramë. Ty. Edhe that's it. Is everything okay? Done? Po, mërë. Një mrena vjetë.